Mrekullit ekzistojnë pas 25 viteve martes, 43 vjeçaria bëhet nën për herë të parë. Prej 25 vitesh ëndëronim ta kishim në duar, dhurata nga Zoti u erdhi në 14 prill të vitit 2023. Lindita u bën nën për herë të parë në moshën 43 vjeç. Pas 25 viteve me radhë ajo dhe bashkëshorti Dashamir Gjoshi kanë kaluar me qindra peripeci dhe nuk kanë lënë mjek pa u vizituar, ku shpresat se do të kishin fëmijën e tyre po ushueshin, një vizitë e radhës me mjek 2 vite më parë. Nxorëm më në fund në dritë arsyen përse Lindita nuk po mbeste shtatzan. Unë për vete i kisha humbur shpresat, por Zoti më ndihmoi. Kanë qenë të merë, vetëm me ilaçe, tha Lindita mamaja e Deonit. Në datë 14, për mua ka qenë lindja e dytë. Si çdo prind që pret fëmijën e vet ta marr në krah dhe unë, datën 14 kam marrë në dorë fëmijën e parë. Nuk kemi lënë vend pa shkuar, jo këtu, jo atje. Marr mjekime dhe hiç. Asnjë rezultat. Kisha dhjamra, infeksion në mitër dhe u bë operacion dy herë, ka thënë Dashamiri, babai i Deonit vogël. Sot Linditën e gjejmë në maternitetin Koço Glozheni, ku edhe Lindit të voglin që e pagëzuan me emrin Deon. Përveç Zotit, mirënjohje që sot mban në gjithë voglin e saj, 43 vjeçaria ndan veçanërisht për mjekun Kastriot Dallaku. Qan një fëmijë në shtëpi, ka lezet, gëzim i madh, nuk di ta përshkruaj, dhe bashkëshorti është më i qet se i kishte humbur shpresat, është djalë dhe ja kemi ngjitur emrin Deon. Ja kanë ngjitur goca e vllajt që rinte me ne. Kishte qef, ka thënë babai i Deonit për mediat. Ku rezultati profesional mbështetet nga falenderimi i pacientëve për bluzat e bardha, shënjon momentet e vyera në karrierë, ka rrëfyer ginekologu. Shtatzania ka qenë e qetë, pa një problem në përgjithësi. Lindja është bërë me operacion pranë maternitetit tonë, nëna dhe bebi kanë qenë mirë. Ka lindur një djalë i shëndetshëm 3 kg e 500 gram. Shtatzania në moshat e avancuara ka rreziqet e veta, por pa pasur parasysh, ka rreziqet e tyre, ka pasur problem për lindje të parakohe, ka marrë hollues gjaku, por si përfundim është shumë mirë. Është puna e një grupi mjekësh që kanë marrë pjesë dhe i falenderoj për punën e tyre, ka thënë ginekologu Kastriot Dallaku. Sot prindër për herë të parë lind 43 vjeç dhe Dashamiri 51 vjeç kanë një mesazh për të gjithë ata çifte që mund të jenë duke e kaluar të njëjtën situatë që ata fatmirësisht e hodhën pas krave. Duhet ndjekur mjekësia me detaje. Jo shko vetëm tek një, duhet ndjekur me detaje dhe në rregull. Mua sikur më dha Zoti, nuk ju ndava derisa shkova në këtë pikë, thënë babai Deonit.